Megjithëse u investua për një ushqyer së ri, banorët e fshatit Markatomaj në bashkinë e Lezhës vazhdojnë të kenë probleme me ujin e pishëm. Stina e ngrohtë e verës e bëri probleme dhe me prezent, nuk kanë ujë as për t'ulartë, thonë banorët, se për të pirat nuk mund diskutohet. Shqetësimin e tyre kanë bërë prezent edhe në bashki, por nuk kanë gjetur ende zgjidhje. E kam pagu ujit rregullisht një për një. Çdo datë kam pagu ujit, kam pagu dritat, shtetit, nuk ja kam 100 dorë bërsh. Ai më ka bërsh. Edhe jam vetë i shtati pa pikë në ujit. Shka ishin herë kam shku ke komuna, komuna thot do të nërëshit. Shkoj prap mës neset, se si shkoj për dit, thot do të nërëshim prap. Shkoj prap, do të nërëshim prap. Për ku të nërëshit ki ujma, kur desim na ajo, thot të shë nërëshim. E ne hishke. Ushtë si të qënë ka shërë gjitha, se kanë pikin ujtë. Po vetëm lagja juar? Lagja jonë, nuk ta kam shpikim. Ta shpikimi ty në ashtë se kanë vun tubin e kryesor nga poshtë, kanë dalë dhejë aty lakë. E ka lidh gjën tup vjetër. Sa familje janë? Tu i na 60 familje. 60 familje. Si shtëpia. Plus që kanë 4 vetë për familje. E se kena si kikuj. Mu la marr botin e mush në mes gruja, një tu, me bidonin 7 kish, shterë bidonin e fik, po me se di, po me se shka ujt me aftushim. Po kjo janë katastrofë, e vështërsi. As peshe, se as me gjithë ju jenë ato kullu djesht. Duhet me ne edhe natën rrimë në rralli, tu të ushtu me njëri tjetin gjithë se cili. Me mush pagure ujt. Kush po mush pagure të ujt, kush po mush koven me qute boti atje se duhet fiken e natë e dit. Jena ba si hale tu gatru me njëri tjetrin. Na shoqërzoti zotit si jemi ngatruar me fjalë, jo se kena ba debate të mëlla, po jo po mushën e jo po mushti, e natë ditë kjo punë është nishtu në dispozicion tu marr me këtu. Kjo situata është tash 30 vjet o zotni, ishte të bëhet tash 30 vjet. Ishte. I kjo situata është. Janë vënë kot. Na kërkojmë ujësillsin e ri. Se ujësillsi i vjetë ato amortizuar ka herë. Atë ujësillsin e ri. Na lëshojnë. Ata thonë se kena vënë tub diametër më të vogël e nuk na frizon. Ta vend diametrin më të madh në na frizoi silazhet. Ujësillsin e ri, masi janë ata sahata, ti kanë mandu, i kanë vënë tan për çdo derë. Çdo port, vi ujësillsi i ri, mos na vjen 24 orë, na vjen një 6 orë sa të kërim më do. Situata është shumë e vështirë, se këtu shifet vetë edhe nxehtësia e xhelit, temperaturat e larta, pa ujë, ku kryesoria se s'kena ujë më ulo. A kupten se nuk bëhet fjallë për zanat tjera. Ta shti me natu i si aksa ty të mosh me kova, për me mosh i bët me uj, alogritjen e edhe vetë, kur s'ke uj në shpi. Të thënë keni uj bëll, e uj këto nuk vjen, uj sjellë si i nuk funksionan, këj vjetëri ashtë i shpotëm, a ku dihëm që kanë bërë, a kupten situata shumë e vështirë. Fshati Markatomaj ishte pjesë e projektit të ujësisë të ri që përfshin të gjithë njësinë administrative të zemenit, por investimi ka mbetur përgjithshëm dhe në Markatomaj nuk ka ujë aktualisht. Ujësisi nuk është marrë ende në dorëzim nga bashkia dhe kjo e fundit thosë do zbatohet projekti planifikuar për të zgjidhur problemet e shfaqura.